Pyetja që bëhet është, ka ardhur Tritoli thika në futboll, apo ka shku futbolli te këto? Sa është fajtor vet futbolli për të qenë kaq i turpruar? Kjo është pyetja. Dhe kur ndodhen në Shkodër, goditja është më e madhe. Unë Lici la njoh personalisht dhe Tjatin, biles kam parë dhe një ndeshje ke balkonit tyre para shumë vitesh në stadiumin tjetër dhe di vetëm domethënë që ai nuk e meriton të këtë ngjarje në Shkodër, më shumë se ai nuk e meriton në Shkodër. Por puna është që në të tillë jam dhënë, për sa ai tha tani më parë është drejt. Për sa që nuk reagohet dhe vetë personat e dëmtuar. Në qoftë e vërtet ai që është marr peng, në qoftë e vërtet kur ke thika dhe ke tjetër tani thotë që është dënuar. Po janë dënuar dy persona. Se nuk dalin emra, këto histori do përsëriten për sa kohë që nuk ndeshkohet njëri. Askush nuk denoncon.